Diku aty një shekull e 25 vite më parë, 1899, një psikolog amerikan, Joseph Jastrow në emër, bëri një skicë dhe e emërtoi me një pyetje: lepur apo rosak? Deri sot që po flasim, opinioni është i ndarë. Dikush e sheh si lepur, dikush si rosak, dikush në mënyrë të alternuar. Kështu ndodh edhe me buxhetin ton. Ndryshe e shef i pari i qeverisë, ndryshe e shofin sekretarët e tij, ndryshe e shikojnë sejmenët e tij, ndryshe janë të detyruar ta shikojnë qytetarët. Sepse ata janë shumë korrekt nga njëra anë e ekuacionit, nga anë e detyrimeve, se buxheti është një ekuacion. Detyrimet e qytetarëve të një vendi ndaj buxhetit të shtetit të tyre, dhe nga anë tjetër janë detyrimet e qeverisë dhe të shtetit ndaj nevojave të tyre. Dhe në një kohë shteti ushtron rreptësi ekstreme për të impunuar qytetarit realizimin e detyrimeve të veta, nga ana tjetër, shteti nuk po begenis në asnjë rast të ndjej qytetarin nevojat e tij, nevojat që nisin nga tavolina e bukës së përditshme dhe shkon në shërbime të arsimimit të shëndetësisë dhe kështu me radhë. Prandaj, zonja dhe zotërin, ky buxhet që po diskutojmë është një buxhet që natyrshëm do të jetë, e shpjegoj zoti Shej, më i madh se i vjetshëm, se ekonomitë me përjashtim të rasteve të krizës rriten, dhe kur ekonomitë rriten, është ABC-ja që do të jetë edhe buxheti më i madh. Dhe mos na e përsërisni si papagaj me mesazhet që u shpërndani deputetëve se që nga buxheti më i madh do ta krahasoni prapë me vitet 30 të shekullit të kaluar. Jo. Kto janë propagandë për fëmijë të vegjël. Pra unë do ta shikoj nga një këndvështrim që besoj se është edhe këndvështrimi i çdo qytetari të thjeshtë i këtij vendi. Sa është e ardhura për frymë të GDP-s krahasuar me mesataren e vendeve të Bashkimit Evropian? 34% i referohen kësaj shifre prej vitesh të tëra. Ka një përmirësim 1.5 deri në 2% gjatë gjithë viteve që jeni në pushtet. Në vitin 2022 erdhëm të fundit përjashtohet Kosova nga të gjitha vendet e rajonit, në një kohë që na kaloi edhe Bosnia. Le të shikojmë dhe një shifër tjetër, se dikush pretendon se në Shqipëri ka një ekonomi informale. Po, ka. Shpenzimet për frymë janë sa 41% e mesatare së shteteve të Bashkimit Evropian. Edhe këtu jemi të fundit, ose duke rivalizuar për vendin e fundit, sërisht me Bosnjë-Hercegovinën, që nuk ka asnjë të krahasuar për nga potencialet politike, ekonomike të vendit tonë. Është një realitet krejt tjetër. Prandaj, zonja dhe zotërinj, nëse nuk ndërgjegjësohemi për faktin e realitetit të përditshëm të jetës së çdo qytetari, mund të recitojmë këtu pa fund, por jemi jashtë hapësirës, jemi jashtë kohës. Do dëshiroja që të theksoj edhe një element tjetër, edhe sikur të ishte brillante ekonomia jonë, edhe juve sikur të kishit sjellur një buxhet lulëzues për çdo familje të vendit tonë. Nuk do të kishte asnjë kuptim nëse kjo nuk do të shoqërohej me një jetë institucionale, demokratike
dhe funksionale në vendin tonë. Edhe autokracit kanë buxhete faktike dhe të viteve që vinë. Edhe autokracit dhe diktaturat kanë dhe rritje ekonomike. Po të gjitha janë pa vlerë kur mungon themeli i themeleve, që është fjala dhe liria e saj. Detyrohem që të kaloj në këtë aspekt, se sot dhe të dëshiroj që t'ju anjoh meritën zonja kryetare. Kemi një drejtim krejt të ndryshëm të parlamentit. Dëgjova disa herë fjalën, mirëkuptim, mëndjeni, zonjë, zotërinjë. Në një kohë që këtu kishim të rjeshtuar në mënyrë imponuese dhe për ato zonja dhe zotërinjë dhe në kundërshtim me ligjin që të bëshin barierë për parlamentarë, për parlamentarë, për parlamentarizmin, për fjalën dhe lirin e saj. Unë uroj që ky ndryshim i sotëm të mos jetë një ndryshim konjunktural. E ritheksoj, të mos jetë një ndryshim konjunktural, të jetë një reflektim real. Sepse juve zonja kryetare duhet të ndërgjegjësojni për rolin tuaj, për rolin e çdo kryesuesi të një trupe legislative. Juve nuk jeni për të mbrojtur qeverinë, as mazhorancën parlamentare qeveritare. Kanë mburojën më efektive të mundshme që është pushteti. Juve në radhë të parë jeni për të mbrojtur të drejtat e kësaj pjese të sallës. Dhe ju takon të bëheni njësh me të në problematikat e tyre, nëse nuk doni që të mbeteni një ushtare e vogël e perandorit të madh, e autokratit në këtë rast. Do t'ju sugjeroja një libër shumë interesant, që quhet Men of the House. Është një libër autobiografik i një legislatori të famshëm amerikan. Ka drejtuar për vite të tëra Kongresin dhe është një libër autobiografik. Është O'Neill autori dhe aty do të shikoni se si ndahet loja parlamentare kur ke për bazë parimin, vlerën, drejtsin dhe barazin, kur përplasesh me të tut për të drejtat e atyre për balë të tuve, atëre lartësoesh. Shkëputu një pak nga leximi i Kurbanit dhe hape një pak horizontin në lidhje me funksionimin parlamentar. Por, zonja dhe zotërin, krahas këtij mesazhi pozitiv që u konstatua prej të gjithëve sot në sallë, më lejoni që të mos lë pa përmendur atë sëmundje që është kanceri i demokracisë dhe i parlamentarizmit. Aroganca. Keni kaluar ekstremet, skajet e një arogance të tolerueshme. Dhe më lejoni ta mbyll duke kujtuar për veten time dhe ju të gjithë në aktivitetin ton një profeci të Eskilit, këtri tragjiku të madhë të 24 shekujve më parë, në tragjedinë e tij persë, që thotë, kur lëlozon aroganca, lidh kallim fatkeqësie, të cilat, kur vjen ora e të korave, shoqërohen me vajtime. Ju faleminderit.